بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Dje morëm ndalun pak ke lutjet e sejdës. Do të thonë lutjet që thuhen në sejdë. Tham më e parta, do të thonë që robi duhet ketë është Subhana Rabbiyal A'la. Kjo është më e parta që thuhet në sejdë. Pastaj çështja e lutjeve tjera është e gjon. Kjo një. Në farz tham neve robi e shkurto, vetëm nëse është duke u fal vetëm dhe tjetra, ke, kur falë sunetet, aty mund zgjerohesh në lutje. Dhe thamë që mund të robi në sejtë të lutet edhe në Shqipë. Në për atë ciklet, për atë problem që robi ka. Tani, do ndalem një shala ke, do më thonë lutjet, ose dhikri që përmendet në et-tahiyyat. Et-tahiyyati është ndenja për para se me dhonë selamin. Do më thonë ke ato namazë që janë dy rekaçe. Është ndenja. Do më thonë i ka ngel emri me lutjen që thuhet. Me i ka ngel emri, do më thonë ne i themi në ula në tehijat. Do më thonë, ajo është ndenja mas dy rekatve. Do më thonë, fale dy rekat, edhe qëndron pak, edhe thu këto lutje. Ose disa prej tyne. Kur është në mazi 4 rekatësh, kemi dy ndenje. Ndenja e pare e shkurëtër, ndenja e dytë është më e gjatë edhe jepet selami që është dalja. Ne kena thonë që namazi, kur lidhemi në namaz, lidhemi me tekbirin Allahu Akbar. Kur dalim nga namazi, që e mbyllim, japim selamin, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tani, dhe et-tahiyyati është i detyrushëm, dhe më thonë, et-tahiyyati selamit, et-tahiyyati ndenja e fundit, pra nëse janë dy rekatë, ajo ndenja që t'japësh selamin është e detyrueshme. Kur falim namazin e yles, ose i ikindis, ose akshamit që është 3 rekat, ose jatsia, që ka 2, jo, sabahu 2 rekat, po themi këtu që kemi 2 ndenje. Ndenja e dytë është obligative, se do japësh selamin. Kurse ndenja e parë, hynë ke sunetet, ama nëse harron robi, do bëj sejdë gabimi. Nëse harron, edhe nuk ulesh, do më thonë, bën sejdë gabimi. Po, po, u qove ti, për shemë, në vend që të ullë që të thoshe, të ndeshe, thoshe të hejatin, u qove në kom. Mirë, po, po, u kujtove, nuk thehesh ma ullë, se prishe të mazi. Nuk, vazhdo në mazi, ama, kur, pa, kur do me dhonë selamin, bën dhe sejdën e gabimit, edhe pas ta jep selamin. Po, pa tjetër, quhet. Kjo për sa i përket do më thonë ke të shahudi, ose ke ndenja. Kush janë lutje që do më thonë është lutja më obligative që të themi? Pra ndaj lipsët robi do më thonë disa lutje ti mësoja vash a vash. Do më thonë edhe ti ketë parasysh sepse ta ketë të pak të namazin, ta ketë sa më të plotë. Mos ketë mangësi ke çështja e namazit prej lutjeve. Se i dashmi on alayhi salam çka ka thonë? Sallu ke mara i të muni u salli, faluni, si kur se mkeni pa mu duke u fal. Edhe, ose si kur se ne e kanë përcjell neve djetarët ke librat. Si ka qenë fal profeti a.s. Levizjet po dihen. Po ke thënjet, kemi thënje që janë paksa të detyrushme në namaz. Tekbiri Allahu Akbar, Subhana Rabbi El Adhim, Subhana Rabbi El Ala, para këtyne ledzimi surës Fatiha. Dhe kemi e tahiyyati. Qëfar, dhe më thonë, qëfar do të thot e tahiyyati? Dhe më thonë, të ibdimi që i kuptimi. E tahiyyatu lillah. Dhe më thonë, madhërimi, i gjithi, kujti takon, dhe më thonë, aj, si më thonë, aj respekti madhë, ajo për ullja modhe, ajo madhështia, kujti takon, vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Ne para kësaj këti e tehijati, qëfar bom? Qëndrum para Allahut subhanahu wa ta'ala. Ram në ruku ju për ullëm, vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. I bom sejsh dhe kujt, Allahut subhanahu wa ta'ala. Qëndrojmë në ndenje, duke ja atribu Allahut subhanahu wa ta'ala të gjithë madhështin. Dhe më thonë, aje është mbreti absolut që i takon madhërimi. Allahu subhanahu wa ta'ala. Was salawatu.
kur themi lillah vetëm Allahut subhanahu wa taala, gjithë domethën madhërimi. Was-salawatu, këto namazet, lutjet, ibadetet, adhurimet, pesë kohët e namazit që janë obligim. Edhe më gjon, namazet nafile, adhurimet, lutjet. Të gjitha për kë? Për Allahun subhanahu wa taala. Wat-tayyibatu, të gjitha thënjet, të gjitha veprat e mira. Dhe sikur se thot profeti alayhis salam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allahu subhanahu wa taala është i miri, pastër, nuk pranon vetëm se një diçka të kullume të pastër, sinqert për hir të Allahut subhanahu wa taala. Edhe nëse nuk është e sinqert për Zotin, nuk është tayyibe, nuk është e mirë. Pra, që të jetë e mirë vepra duhet të jetë e sinqert për Zotin. Prandaj Allahu më madhninave çfarë pranon? Pranon vetëm të mirën, të pastrën, të kullumen prej punëve, prej thënieve, prej bindjes, prej gjithave, prej besimit. Mos të shtiresh, se po ushtire ke ky namazi, nuk ta pranon Allahu subhanahu wa taala. Se pranon Zoti diçka që i ke bërë shok dikujt. Falesh, po edhe që të më shofin që unë po falem. E zgjat që edhe mund të më shofin se unë po e zgjas namazin. E kënon Kur'anin bukur, namaz, e dredhi qikë se njive se po vi njerëz, Zot na fal. Në është ta mund të na duket e çuditshme, po ka lëllë njerëzish. Kjo, i atribuam Allahut subhanahu wa taala të gjithë madhërimet tona, të gjitha lutjet tona, të gjitha thënjet tona, gjithçka. Allahut subhanahu wa taala, vjen e dyta, Assalamu alejke ejuhan nabi. Selami. Dhe më thonë, përshëndetjet më të mdoja, lëvdatat më të mdoja. Dhe më thonë, paq selamet ditë në kiametit nga ato vështirësit që ka dita kiametit atje. Për mbi ty, o profet, o i dërgum, ejuhan nabi. I qenë selam profetit alejhis salam, si kurse na ka urdhuru Allah subhanahu wa ta'ala, kur thot, inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ja i juhel ladhina amenu, sallu alej. Qojni, birni salavat me profetin sallallahu alejhis salam, alejhis salam dhe. E qojni selam atit, wa rahmetullahi, mshira, mirësia Zotit, wa barakatuhu, dhe i gjithë bereqeti, begatia Allahut subhanahu wa ta'ala. Do më thonë, i qëjmë salavat, shikojni, i qi, ke duaja, ke lutja, ke duat dhe lutje, si është e mira me i bo duat dhe lutje, në fillim, qëfar, me madhëru Allahun subhanahu wa ta'ala. Madhërim Allahun, et tahiyyatu lillahi, was salavatu wa tayyibatu. Pastaj, i qëjmë salavat dhe selame profetit, alayhi salatu wa salam, Assalamu alejke e juhën nëbiju wa rahmetullahi wa barakatuh. Prit një, se o gjojmo dhe subhanallah. Pastaj, mas i qumë salavatet dhe selam e profetit alejhi salatu vë selam. Assalamu alejna. Do më thonë, selameti, qoftë në bine. Allahume mandin e vetë, në pas në mëshirën e vetë, në selametin e vetë. Ose, pra këtu shikojni madhrum Allahun subhanahu wa taala, i çum selamë profetit sallallahu alaihi wasallam, këtu po bëjmë dua për neve. Assalamu alejna, neve, jo vetëm për neve. Pra ne nuk është besimtari kursesi, nuk është kurnac ose dorshtrëngut, do të thonë menon vetëm për vete. Këtu assalamu alejna, selameti për mine. Wa ala ibadillahi salihin, dhe përmbi robët e mirë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra bëjmë dua për veten tonë dhe për gjithë besimtarët, që për gjithë besimtarët e mirë. Pra ne çka kam thonë, nëse donë që Allahu subhanahu wa ta'ala të cjellim mbi ty lutjet e besimtarëve, ji prej robëve të Allahut të mirë, që të përfshi, pra neve i bëjmë dua njëni tjetrit. Lutena për veten tonë, edhe lutena për gjithë besimtarët. Pra, kur herdi duaja për ne, shifë edhe ke e tehijati, neve pëndirim atë që na ka këshillu profeti alejhi salatu e selam në lutje.
madhërimi Allahut subhanahu wa ta'ala, salatet dhe selamet mbi profetin sallallahu alaihi wasallam, edhe vjen lutja për neve dhe për gjithë besimtarët. Edhe kjo ku? Në namaz. Duke ju drejtu Allahut subhanahu wa ta'ala. Mbas kësaj, vjen shahadeti dhe dëshmia. Ashtu se kurse e fillum namazin, e fillum me ezanin dhe ikametin, tham tekbirin Allahu Ekber, dhe themi dhe shahadetin përsëri këtu, pra shife, dhe më thonë, rituali vetë faljes, dhe më thonë, dërzim madhërim i Allahut subhanahu wa ta'ala, pra nejnë e mazi ka kuptim, pra nejnë e mazi, është ajo shtylla më e fort që e lidhë robin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse të gjitha kuptimet e vetë namazit, aty të qenjë. Me pastërtin, me ezanin, me qkumen në gjami, me të gjitha thënjet që përmenden, dhe vjen shahadeti, eshhedu e la ilaha illallah, dëshmoj, se nuk meriton adhurimin, këtë namaz që po e falë una, gjithçka, këtë për ulje, që i unë i bona ke namazim, vetëm se, Allahu subhanahu ta'ala tham emër i përveçëm, se nuk është quajt asnjë nga zotrat idhujt me emrin Allah, askush, vetëm Allahu subhanahu ta'ala. Dhe gjithashtu, dëshmoj se Muhammedi alayhi salatu wassalam abduhu robi Allahu subhanahu ta'ala, pra ne e kanë ngrejt, kur e kanë ngrejt, do më thonë, me robi im, Allahu subhanahu ta'ala, shifë që grade i ka dhonë, Profetit alayhi salatu wassalam, abduhu wa rasuluhu dhe i dërgumi i ti, vula e profetve. Deri këtu, deri ke kjo, është caku, do më thonë caku, më i detyrushëm në namaz. Kjo pjesa futet tek farzi namazit. Kena harru salavatet, salavatet. Do themi këto dhe pastaj do morim, kena harru salavatet, se është edhe, janë edhe salavatet. Shefti? Kur do? Jo, do e fshi këtë parën dhe do dhejë salavatet se duhen pa tjetër. Harova edhe i shkruajta këto lutje. Qëfarë më the? Jo, jam mbrapa në salavatet. Po, deri ke, dhe më thonë, vjen shahadeti, eshhedu e la ilaha illallah, wa eshhedu enne, Muhammeden, abduhu rasulu. Do i ledhej dhe i herë, do i fshi që të shkruajnë salavatet. Po, Edhe salavatet, po do themi, po. E ka parësish, po, kjo pjesa, kjo duhet thashtë. Kjo pjesa dhe salavatet duhen. Ke ulmja dytë. Ke ulmja dytë. Kjo se harrote, do përsejsh namazin. Dhe ulje parë, të jatë, jo, të ulje parë. Êshtë të hijati. Tek ulja e parë është deri këtu. Tek ulja e parë, pas salavate. Tek ulja dytë, dhe fshim këtë, do më thonë sa ti ledzoj, dhe fshim, që kërën nga dhe salavatet se më dolen nga mendja. Atëherë themi, et të hijatu lillahi, was salavatu, wat tajjibatu, assalamu alejke, ejuhen nebiju, wa rahmetullahi, wa barakatuh, Assalamu alayna wa ala ibadillahi s-salihin. Unë po e them avash, do më thonë thjesht për efekt leximi, po jo me e thonë namaz avashën e ti shkojë, sa i gjithë namazit shkojnë vetëm të hijati. Themi? Kur je vetëm. Pa, kur je me imam duhet në nxitje, duhet në ngutje. Eshhedu alla, nuni shkrije këllëja. Eshhedu en la ilaha illa Allah. Kena thonë, ndalej me sukun. Wa eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluh. Abduhu wa rasuluh. Ti shkrujmë edhe wa rasuluh. Ti shkrujmë edhe salavatet. I kërkojmë edhe ndjesë. Edhe këto duat në ngelin për herën tjetër bashkë me duat e tjera që janë optimale. Kjo përdojrë e dhe në duat. Po, gjitha. Themi.
اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حميد بتشتي ده بينا ته أتير ندوت مي فشي كتو نانجيلن پر هرن تيتر كتو لوتيت بابا مارين كت شاشت يتشيك ما obligative اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بصي وسثام التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بصي وين هذا الصلوات بيسا ما دتروش ما سيما ثون برات أميراش تنصوهن نكت فورم
Kjo është domethënë më e plota, ashtu si kurse na ka mësuar edhe i dashmion Ali Salatu Wassalam. Pra, deri këtu, robi do të bëjë sakrificën me imësu përmendës. Do, mirë po, ai fillestari që nuk din, a kupto, deri sa ti mësoj, mund të mjaftohet vetëm me pjesën e parë, Allahumme salli ala Muhammed. Mundet, do më thonë, me pjesën e parë, Allahumme salli ala Muhammed. Deri këtu. Ai fillestari, do më thonë që... Salavat. Po, salavat. Do më thonë, ajo është, salavat. Mirë po, shikoni... Nuk e ka rinë vetëm me të thënë. Dhe, pa, shikoje. Ashtë e modhe. Do më thonë, o... Pa, do më thonë, lavdrojë, do më thonë, ngrije nga dhe klartë a Muhammedin Aleyhis Salatu Wassalam, edhe familjen e profetit, edhe familjen. Këto, do më thonë, për qëjmë salavatën bi Muhammedin Sallallahu Aleyhis Salam dhe bi familjen e ti, ashtu si kurse bërë me Ibrahimin edhe familjen e Ibrahimit. Salavatullahi wa salamu alaikum ahlel bejt, kër i ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, kër që zbriti me laiket, Ibrahimit alaihi salam. Dhe më thonë ajo, si më thonë ajo, grada e lartë që ju ka thonë juve, dhe më thonë ajo, lëvdata, që ju ka thonë juve Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu në mëdhnin e vetë profetin a.s. e ka ngrejt, dhe më thonë, e ka lavdru, e ka ngrejt në gradat më të larta, edhe Ibrahimin a.s. dhe më thonë, edhe familjen e ti. Pra ndaj, dhe më thonë, neve i qimë salavatë profetit a.s., familjes profetit a.s., ashtu si kurse, Ibrahimit edhe familjes së Ibrahimit a.s. Këtu kemi kujdes, Allahumme, pastaj do në lengtu, salli ala Muhammedin wa ala. Ose nëse do ndalem ala Muhammed, Allahumme salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Pa, si ta ketë praktikë, robi? Nëse i mëso këshu, do më thonë, me të ndalume, si kur është i qikë më e lehtë me i thonë. Allahumme salli, jo salli, pazja atje. Salli, shkurt. Allahumme salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Pra, vejmi presin vogër to. Kema sallejta ala Ibrahim, ose ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, inneke hamidum me gjid. Këtu, vjen ajo. Hamidum me gjid. Nëse do e shkurshim me shkrimin e Kuranit, veshim një sheddet vogër to. Hamidum me gjid. Pastaj, Allahumme barik. Tu e kena me i. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Do më thonë bereqeti, mirësia, begatia Allahut subhanahu wa ta'ala që është mbi Muhammedin. Do më thonë jepja, se kjo është lutje, jepja Muhammedit dhe familjes së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kema barakta ala Ibrahim. A nuk i dha Allahut subhanahu wa ta'ala bereqet më begati mirësi Ibrahimit alaihi salam? Nga të dyja anët, dhe më thonë, edhe nga fëmijët e Ishaku që bori shumë prej profetve, Ishaku, Jakubi, Jusufi a.s., pastaj rjedha e profetve, deri tek Isai a.s., se Isai ka qenë prej Beni Israilve. Isai a.s. nga Beni Israilve. Pa tjetër, nga Beni Israilit është ti. Isai a.s. Beni Israil është, prej Beni Israilve. Pastaj, nga Ismaili, dhe më thonë, derivon e përmenëm që Arabët kanë qenë në fenë e Ibrahimit a.s. në fenë e pasër, deri 400 e shumëta 500 vjetë, dhe më thonë, 400-500 vjetë parë se më hartë profeti a.s. Pra vonë kanë deviju. Dhe më thonë, bi 2007 vjetë ato kanë qenë në fenë pasër. Dhe më thonë, në fenë Ibrahimit a.s. Ka qenë rrugë pasër, dhe i sa erdi njoni prej tyne që gjatë trektis në Sham, pa ato idhujt atë dhe i mori i soli, prap i futi, dhe i sa i bon në qabe, që arritën 360 idhuj në qabe në mëndushme. Kema barekte ala Ibrahime wa ala ali Ibrahim inneke hamidum me gjid. Dhe i këtu, thamë, është ajo pjesa
më e plotë namazit që ti mund t'i japësh selamin mbas kësaj. Kjo është domethënë më e kompletumja. Prandaj themi gjithmonë domethënë çështja e namazit është domethënë ta hijeshim sa më shumë. Çështja e madhe. Që kur i pam ke tahiyati, salavatet. Pra imagjino, ne vetëm tham tahiyatin, madhërimin Allahut subhanahu wa taala, që nuk i takojnë vetëm sa Allahut. Salavatet, lutjet tona, tajibat, pasrat, sinqerta për Allahun subhanahu wa taala. Pastaj dërgum selamën mbi profetin sallallahu alaihi wasallam, pastaj bëm duan për veten tona, tham shahadetin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammeden rasulullah, muhammeden abduhu wa rasuluhu. Pastaj përsëri salavate që quhen salavatet e Ibrahimit, dhe është e mira me imsu këto salavate sepse këto kënohen edhe ke namazit xhenazës. Edhe kur i çojmë salavate profetit alayhi salatu wassalam, dietarët çka kanë thonë? Më e mira prej salavateve janë këto. Më e plota prej salavateve është kjo. Pra ne nuk është gabim që robi tulet dhe ti thotë, tham që më e pakta, do më thonë, më e pakta është kjo. Po, më e pakta, Allahumme salli ala Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed. Kjo është më e pakta. Dhe, më e plota është kjo. Pra kur robi, për shembull, do me bonaj dua, ka nej siklet, ka nej hal, madhëron Allahum subhanahu wa ta'ala, me qarë di? O Zot, ti e më i madhërishmi. Qa ti vi? Ti e më i madhi. Ty të takon gjithë qka. Nuk po di me të falenderu, nuk po di me të madhëru. Do të thonë, robi, munohet me i lidh dy fjalë. Njashtu shqip. Masa naj, qo salavate. I kap të sa, i përsërit, sa të ketë mundësi, diri sa të lodhët, pas ta i dërgo, i qohet Allahu subhanahu wa ta'ala, duke ju lutë për sikletin që a i ka që me ja lërgu Allahu me madhmin e vetë. Për salavatet, jemi urdhru në Koran të tjetër. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe sidomos, sot, në ka qëllu, do më thonë, mësimi salavateve me ditën e gjuma. Profeti alayhi salatu wassalam, në kanë zit neve, sidomos në ditën e gjuma me qu sa më shumë salavate. Sa më shumë salavat. Nëse lodhësh me këtë plotën, atëre mos e le këtë vogle. Allahumma salli ala Muhammed. Allahumma salli ala Muhammed. Merë të spit, tak, boj, aj që harron, aj që sashtu, meri, boj, sa të dush, kaloj, 100, 200, 300, 1000, sa të kesh, dhe më thonë, parësht, valla jena të mangët ke kjo. Mi po aj që do, që ka thonë i dashmion, aj që sa më shumë salavate, i bot hak, shefati, dashmiton, alej, selam, ditë në kiametit. Ka gjë më të madhe me të bësh shofat profeti alayhis salam për ty? Po vallai s'ka gjë më të madhe. Na atë po duam ditë në kiametit. Kur neve në gjim, në noshta do na lëjmë një herë, domethënë me pa ato llahtarin e madhe që do jetë ditë në kiametit, po çfarë nuk kresh të robi pranë, thotë la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah. Le të jetë gjuha njom me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala, përmendja e Zotit, salavatet mbi dashmin ton alayhis salatu wassalam. Pa tjetër, se thu ti Allahumma o Zoti. Allahu ti drejtosh për ti jetë salavat. Pa tjetër, pa tjetër, sepse na ka urdhru. Zoti me madhinë vetë na ka urdhru neve që ti qëjmë salavatet dhe selame, dashmiton Muhammed sallallahu aleyhi vësallem. Pra ne, du me thonë, ato në gjithë kohën duhen, e sidomos gjumon. Duke fillu nga? I shkon profetit sallallahu aleyhi vësallem. Pa tjetër, i shkon salavatit dhe i dashmion aleyhi vësallem, qëfar thotë? Ma këthen Zotë i shpirtin që ti këthej përgjigje. Edhe këto e anë, do më thonë, si me thonë, mërkulli dhe urtësi që e din vetëm Zotë me madhënin e vetë. Si që shtek, ajo është botë tjetër në nuk i dim. Në regu, një më këshu në kam su neve, i dashmion alej salatu e selam. E lusim Allahun subhanu e ta'alat në fusi neve në flamurin e dashmiton alej salatu e selam. Vë sallallahu e selim ala nëmbina Muhammedin.